Ushtrimi 4 në faqen 212 do të bëhet në të njëjtën mënyrë që punua ushtrimi 1 dhe ushtrimi 2 dhe ushtrimi 3 në këtë faqe. Vetëm që ka një kërkesë shtesë që pasi të keni gjetur formulën për secilin prej vargjeve të dhënë aty, formulën e kufizës së përgjithshme, duhet të gjeni edhe kufizën e 50. Kjo është kërkesa shtesë. Nuk besoj se ka ndonjë problem për të gjetur apezitën.